Ka ime dashur, të shitja imazhit se neve neve jemi ta solla, ta ngrita topin. Mangri po bravo rofsh. Asgjë sa erdhi. Jemi një komb i cili shitet për shumë pak. Do të shesim votën, shesim këtë, shesim këtë, slëm gjopashit, po shesim edhe veten shumë. Çfarë më vret janë personazhet që kanë një farë rëndësie publike dhe që shiten brenda emisioneve për shumë pak. Roberto, do të them një gjë, sepse ne themi shpesh ne, por në fakt Big Brotherin nuk e shpikëm ne. Big Brotherin po flas për Big Brotherin në zemër, po flas për gjithësi. E ka për notorietan, si thuhet, për jo VIP lokun, se s'më vjen celebrity thonë jashtë. Nuk duhet shitemi, më duhet jemi ne vetë, më ka mundësi të vish me problematikat e tua vetë. Po në fund të ditës Big Brother, Dance with Me, reality show të tjerë, këtë qëllim kam që këtë ky lloj produkti në përgjithësi është produkt për mbushur kohën e lirë të njerëzve. Pra, është konceptuar për të mbushur boshllokun. Dhe duke qenë se shoqëria jon këtë boshllokun kulturor, të kohës lirë, pra që nuk di çfarë të bëj me ikonën e vet, me jetën e vet, me veten e vet, e ka shumë të madh. Pikërisht këto lloj produktesh e kanë të madh rrjetën e peshëve që zënë, domethënë, sepse në këtë vend kotësia, vaniteti, mungesa e satisfaksioneve, mungesa e kulturës, mungesa e të menduarit, shumë e madhe. Dhe është shumë e letë të peshkosh njerëz. Çështja që ndron, mendoj, është që e para njëherë nuk është e vërtetë që shoqëria është kështu në vetvete. Shoqëria është kultivuar të jetë kështu. Dhe televizioni ka ndihmuar që të jetë kështu. Televizioni nuk prodhon. Shikoj, televizioni prodhon kulturë. Televizioni nuk është thjesht i jep njerëzve çfarë duan. Jo, televizioni prodhon kërkesë. Pra televizioni u shqen njerëzit që të kërkojnë këtë lloj produkti, pastaj ja u jep. I ngop. Po këta njerëz më fal, të bëjnë një paralizë. Televizioni prodhon urinë, pastaj i ngop me atë lloj urie që patjetër, patjetër Ergës, po unë të bëj një pyetje. Problemi. Qeverit që ka prodhuar po e njëjtë audiencë, si janë? Po qeverit janë produkti këtij bataj kësaj kënete. Prandaj, unë kur i vjet kjo gjë, edhe shqetësohem pak. Të them një gjë, jam sapo ashtu. Po. Çfarë është ajo që bën Rama? Nuk është reality show? Është fikse një gjë Big Brother. Bësh. Shkon atje tek tërmeti, shkon aty kap njerëz në autobuzi, zbret në autobuzi. Pra është ai duke kamera që shoqëron. Gjithçka në reality show është Big Brother. Jo reality show, kjo është komanduar. Ose ke tërmeti. Gjithçka. Ajo që televizioni ofron është trash, është e shëmtuar, por nuk ofron vetëm këtë. Në të njëjtën ditë që transmetohet Big Brother, në tjetër televizion transmetohet një emision me muzikë shqiptare, me muzikë popullore, muzikë të lehtë shqiptare, me disa nga këngëtarë. Pse zgjedhin mos e shohin shqiptarët? Mos ta shohin. Pra aty televizioni të jep alternativat. Unë nuk jam pro kësaj idesë që televizioni të jep vetëm këtë alternativë. Jo, ka emisione që janë emisione shumë cilësore, ka emisione që të kuptohen. Unë nuk them që gjithçka që transmetohet në ekranet tona është pa vlerë, nuk dua të them as këtë. Por unë dua të them në përgjithësi niveli ajo çfarë transmetohet në ekran, në përgjithësi është dramatik, është problematik, është po shkjo, domethënë se jemi ne që devijojmë gjë, jemi ne që e konvertojmë televizionin në një mekanizëm devijimi shpirtëror të frikshëm fare, se ne vim këtu me hallet tona, ne vim këtu me manipulimet që kemi ne vetë, me paqartësitë tona, me stresin tonë. Ti di më shumë, njëri s'di fare, ti përplasesh me atë, ti rrotzosh nivelin e atit. Ky është telerealiteti. Edhe kur s'është telerealiteti, u them çdo emision dhe shumë e vërtet ajo që thënë është një telerealitet. Dhe më falë, sa do banal. Edhe se çfarë ka treguar ky Big Brother VIP që ne shpesh e ironizojmë, por ajo fjala VIP është më shumë sa të thuash personazh publik, thua VIP i bie shkurt. Ajo që kam vëreun që publiku ka kuptuar që ata njerëzit që ata i kanë idhull, në fakt janë njerëz ndonjëherë dhe me më shumë probleme se sa ata që i shikojnë nga shtëpia. Në këtë Big Brother ne pam që personazhet publik kanë problemet të mëdha ekonomike. Pjesa më e madhe atyre ishin me borxhe, që kanë hallet njëri tjetër që nuk kishin kalonin muajin. Pam se sa i rëndësishëm është shëndeti mendor dhe se si këta personazhe që ne i shohim nga Instagrami dhe na shfaqin vetëm atë pjesën e bukur, në fakt vuajn, kanë vuajtje shpirtërore, kanë vuajtje fizike, kanë vuajtje në marrëdhëniet që ndërtojnë me njerëzit. Dregoj se si në fakt edhe ajo që shohim nga ekrani që mund të jetë kjo luksi, kjo suksesin karrierë, në fakt nuk është kaq e thjeshtë, nuk merret kaq kollaj. Ka shumë sfida, ka shumë vuajtje më mbrapa. Pra, la të shohim dhe anët e mira të këtij reality show dhe mesazhet që ka dhënë, që jeta nuk është gjithmonë kaq e bukur dhe me kaq. Jo, pra jo se le të dhe në fund të ditës prap, ne duhet të dimë se ti përcjellim to. Secili, Aulona ka një të drejtë shumë të madhe. Ideja është ato që tha dhe me mënyrën se si zgjedh. Ne kemi problemin në zgjedhje. Ne edhe ku shkojmë, ne votojmë, nuk zgjedhim. Pra, ne problemin e kemi strukturor. Mos mendoj që unë këtë jam duke thënë gjatë gjithkohës. Mos e vendos Big Brotherin larg
gjithçka e shumë dakord, të vogël. Që do të thotë, ne nuk dim të zgjedhim dhe është ka shumë të drejtë. Për shembull, un kur mua ofrua që të bëja opinionisten për dy programe, gjë që un ka shikoja veten time në asnjë rast. Ke bërë opinioniste për? Po, dy net. Për çfarë? Tek Big Brother. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që un hyra dhe un i pash ata si fenomen televiziv dhe suksesi që u pati si opinioniste që sepse ti me një nuhat jetë lehtë dhe njëri që bën televizion, patjetër, aq më tepër që ata janë njerëz të mësuar me ekranin, pra mund mos jenë VIP, por njerëz zor me ekranin dhe din çfarë ngjall, kushëri ti lexon kollaj dhe un i lexova shumë shpejt, sepse as Balina dhe as Arbri nuk janë njerëz që janë marrë me televizionin në mënyrë, ne që bëjmë çdo ditë e dim si kamuflohet, si manipulohet etj etj. Yve di shumë mirë cili program do të sjellë mira shikues, cili do të sjellë qindra mira. Tani çfarë ndodhte? Dhe un kur hyra i lexova ata si personazhe të një loje, ku vërtet i liri ishte ai që dirigjonte gjithçka, ishte një dirigjent shumë fin, elegant, taktik, tik, i sillte sipas lojës. Donald ishte një djalë i ri që kërkonte të ngrihej, domethënë famës, ti vendoste patjetër një sukses në mes, por kërkonte të dilte për te një vajzë me cilën e kishin njohur në publik. Antonella ishte vajza që kishte hyrë vetëm për të provokuar. Pra e sa ishte dhënë një detyrë nga produksioni që ti do hysh dhe ti do provokosh. Do dallosh pikat e dobta të Robertit, pikat e dobta sepse kontradiktet na zgjidhin. Pra secili në rolin e vet, me dashje apo pa dashje që produksioni e kuptoi dhe në vijim, ishte i pozicionuar seksisht. Çfarë ndodhte problemi? Problemi nuk ishte ky. Problemi është që publiku filloi kaq shumë dhe jo thjesht të identifikoje ajo që tha Ulona. Dhe jo thjesht edhe këto narcisistë të gjeni vetveten dhe të gjeni një konsensus social brenda vetes që shikoj se ja pranohet ai, pranohen dhe unë. Problemi qëndronte fjalë në faktin që njerëzit filluan ta përjetonin në një mënyrë pse çfarë ndodhte. Big Brother transmetohej në platformë digjitale. Big Brotheri ishte në Instagram fuqishëm. Big Brother ishte në televizionin më të madh kombëtar. Big Brother flitej në çdo zyrë dhe mos më mohoni në çdo zyrë ku kam hyrë sa shokohesha. Dhe kur un pranova dhe thash po dhe hyra dhe bëra analizën, e di çfarë vura re më mbrapa? Njerëzit ishin bërë tifoz të sëmur, patologjik. Një lloj siç bëhen për Ramën me Berishën, me Bashën kur fillon. Një patologji shoqërore, e cila në asnjë mënyrë nuk mund të jetë as problem vetëm i publikut dhe nuk mund të jetë problem as vetëm i atyre që prodhojnë. Këtë dua të them. Unë me dy fjalë dhe jam shumë dakord me atë që the, po domethën se po përsërisim po të njëjtat gjëra në fakt. Po ato janë. Televizioni është i mirë ose i keq vetëm nga neve. Ne bëjmë televizion të mirë, ne bëjmë të keq. Asnjë format nuk është i keq, asnjë. Patjetër. Propozo çfarë të bësh? Problemi është a kemi? Nëse do e bësh keq? Po, a kemi vetëm një moment. Kjo i thason Ila se unë ndoshta ju kuptoni më mirë se unë të gjithë të lloj shfaqje, mua pa kuptim duket, ha. Por gjithsesi, ajo që thatë ju, ajo duket si teatr, pastaj. Antonelës i thotë, ka panel kontrolli. Këtë disa thoja, asnjë reality nuk është 100% reality për sa kohë bëhet brenda një televizioni. Pyetë Antonelës, a Luna ka qenë personazh? Kjo se Antonelës i thua Big Tech, ti Big Tech, Big Tech. Ky është teatr. Patjetër që kur ti je në një reality që duhet të instruktojnë edhe e bëjnë në mënyrë shumë fine. Ti mjafton të futesh tek ajo dhoma rrëfimit dhe të thonë që po si të tha Sonila ty kur isha aty për jashtë ylli kishte thënë diçka për ty. Ti mbase nuk e ke dëgjuar fare. Dhe i thua po çfarë? Dhe ai zëri vazhdon të fletet, manipulon, të manipulon në mënyrën më të bukur të mundshme. Nuk pa në mënyrën më të drejtë. Po. Ky është manipulim, pa ky është dirigjimi, le të themi. Po ti nuk mund të jesh kur gjë. Au çfarë rreziku gjigant se të ke thënë një gjë tani që ka shumë problem. Pastaj do të futet një psikolog aty brenda. Manipulojnë njerëzit deri në, po të them deri në vetvrajse, do duket e egzageruar. Jo, është e tillë. Ka pasur në veçanti Big Brother. Banorët e Big Brother në Anglinë kanë bërë veten. Të them tani, kaq ky manipulimi është pasaj një akt si themi. Po kriminal. Jo, kriminal. Jo, Big Brother është një eksperiment social, dhe është kuadër të eksperimentit. Po njerëzit manipulohen në padhomën e errët dhe i futen kokë iderat, ja siç thë edhe vet tani, i thot një gjë që s'e kishton fare, po që ky do akrrehet me tjetrin me bla, mirë po psikologjikisht me njerëz të dobët ndodhin gjëra të mërshtme. Po patjetër. Pra, në këtë aspekt është i rrezikshëm telerealitetin përgjithësi, sepse krijon iluzione dhe është bër fakt që neve tani është unë ndjej se kam kaq vjet që marr pjesë dhe rezistoj. Nuk po jeni përgjigjur në fakt pyetjes parë që ju bëron. Po. Hajde të provojmë edhe një herë. Na duhet një herë pyetje më. Pse ky quhet Big Brother VIP? Për shembull, më ndodh thotë se ata me personazhe të provuar në publik, të gjithë të njohur publikisht. Një pjesë shumë të mirë. Ka një gjë thjesht. Por ndodh se rëndon për shembull që njëri prej tyre jo i rëndësishmi fare që fitoi,
Po njëri prej tyre kur jep një letër, ai dinte ta lexonte më thënë. Po pse kush ta që njerëzit e rëndësishëm? Mund të ishte futbollist, po themi, po. Po nuk është aktor. Nuk është Big Brother intelektual. Tani ai VIP-i është një akronim se nuk kanë kohë ta shkruajnë gjatë, disa personazhe që janë të provuar publikisht në sfera të ndryshme, në sport, mund të kenë dështak, mund të kenë dështak. Po disi VIP janë njerëz që kanë influencë në gjithë botën. Kështu quhet në gjithë botën. Dhe në gjithë botën janë njerëz tani edhe do mbledh të qeshin. Big Brother VIP e ke të qeshin pak yli. Ne yli. Quajmë VIP tek të po them ndodhe sa vjet kam unë që bëj këtë gjë. Ne që vim, çdo person që vjen nga rruga, që mund tjetë kakavic komplet, njeri analfabet, mund tjetë prostitut, mund tjetë qatë dështi, vjen televizion, dhe nga momenti që i vjen, se ata vin pa punë, nuk të vjen njeri ty, të mbyllet aty. Në formatet të tila... Dhe kjo persone, se kjo persone e cila nuk ka jetë të bukur për para teje, ose s'ka një profesion. Vipohet me njerë aty të orë. Kjo, dirë, erdhën vipat, edhe kjo gjëja, kjo deliron, kjo është një iluzion të një personazh shumë të rëndësishëm edhe dhe të historinë. Një sekundë, po pse në Instagram, më falë, Olona. Në Instagram. Në Instagram, dakord, po jo televizion. Të pëse, më televizion është bërë jetë, këtu është problemi, që televizioni sot, televizioni nuk po e mban më pozicionin e vetë, me atë rol që kishte, se ka qenë një sen, një orëndisht të pijake, ku mblidhi gjithë familja, kjo ka qenë konsensus. Me futin e teknologjisë, televizion ishte, wow, i papekshëm, i papekshëm. Jo, ka një moment. Jo, ka një moment. Televizioni, sidovos televizion kombëtar, është një licencë e rëndësishme kombëtare. Po çfarë thash? Atë po thoja deri tani, është frekuencë kombëtare dhe atë thash. Nga televizioni është bërë jetë sociale. Shteti ka mekanizma në cilat e ruan këtë filtrimi. Patjetër. E ruan këtë. Patjetër. Po shteti ka institucion kombëtar e ruan në mënyrë që publiku të mos terrorizohet. Un kam vërejtje të tjera, po ta vësh re. I që Big Brother-in po diskutojmë sot, po përshëmë po të hapesh edicionet e Leme, që filloj në mëngjes, filloj në orën 6, me kronikën e zez. Ajo pasaj është luft, ajo është... Ajo është teror, po ne nuk po jemi aty, po mbetemi këtu, ndoshta në një emision tjetër, ne do të kemi... Jo, po kjo është pra, kjo është nga bërë në qovin teleralitetet, sepse jemi bombardu me lajme, me figura i politikanës, nga mjesi gjithë natën në lupë, ata që kërcenon njëri tjetërin, edhe është bërë standart... Që ja bërë njëtën privatet sop, që nuk lën njëri pa i bërë pëmën gjena logike. Pa tjetër, Big Brother është dhej. Ergysi, ja ta themi troç, ne të dy, të pakton që ulemi në panele politike tjere tjere. Ti e di shumë mirë që, si të mos kur është polarizuar politika, të ulemi dhe në qofë se ne flasim pozitivisht për një anë, çfarë ndodh në rrjetet sociale me ty? Do të thënë mua më përmendin që nga Daja Xhaxhallar etj, bëhet përmendje logjike gjithë lidhjet që kanë pasur që si ke, po që pra ne jemi në momentin që hyn rrjetet sociale me këtë fuqi të paimagjinueshme që qen mendje mjeshtrore ato që menduan, po e them edhe në sensin diabolik të fjalës, ne jemi të tillë. Dhe un prandaj them sepse televizori ai mjeti, jo televizioni, televizori si mjetë, që ishte në shpi, kemi në shpi po. Që mblidhte gjithë familjen, ishte konsensual, sepse dhe shërbente për të gjithë, pas një ditë të lodhshme, punë e lodhen, a i ka humbur këtë funksion tashmë, yllin nuk e ka më, madje, do vi dita, se nuk e di, unë gjithë programet shien këtu, atë e kështë se televizioni që s'kisha në vipër. Dhe televizioni, qëfar bëndë? Jemi jashtë... Jo, je brënda. Jemi okej me këtë këtë. Jashtë pytjes. Jo, se televizioni prodhon, këto që thua ti, këta që mendon ti që quen vipa. Vipa si pas kanoneve të rjetëve sociale. E di ku shet vipë në rjetë sociale? Sa ndjekës ka mu? Sa ndjekës ke ti? Sa ndjekës ka... Ga evoluar e koha, ka ndalë media të reja, kjo është një media e re, me shumë e fuqishme, por me mendimin ti më e fuqishme e momente, dhe normalisht që ka ndryshuar kriteret, ka ndryshuar standartet, dhe VIP nuk është ma i personi shumë i rëndësishëm, që ti nuk ishe pare akses dhe ishe i lumë të ku mund të shikoj e njërë në vit një intervjist, VIP sot është a i personi që ti e ndjek 24 o 24, që si zgjohet, si ha mëngjes, si del me fëmijën, sa followers a ka, pra kanë ndryshuar dhe koncepti VIP-it. Qëse nuk mund të shëndrojmë atë VIP-it që ne shikonim si idhull para shumë viteve. Ka ndryshuar, ka ndryshuar. Nga gazetar në Shqipëri, nga jashtë Shqipërisë, ka devijuar, ka devijuar. Gazetar nga jashtë Shqipërisë në shkruan që pyetë zotin Aliaj, pse Donaldi e takoi nenën te Pallati i Kongreseve? Çfarë ishte kjo? Iliri e takoi te Pallati i Kongreseve, nuk e kuptoj. Jo, Iliri ishte te Qirseu me nenën në
Ja, dhe kjo kureshtia, kjo kureshtia është interesante. Për shembull, njëri prej një gazetar në Shtetet Bashkuara më shkruan që pse pyetja Alien thotë Donaldi e takoi nenën te Pallati i Kongresit. Pse Alien, apo ai është artist? Do ta ngazmojmë. Jo, ndoshta nga që është artist. Po kërkon ndoshta ta ngazmojë. Kujton se jam, jo sa ai kujton që unë një piramidalist. Ke lidhje? Jo, më fal. Ja, po bëjmë një mini Big Brother. Ja, po bëjmë një mini Big Brother. Nga Amerika. Zoti Aliaj, për shembull ju do të pranonit të, sikur ju thoshit, të hynit në Big Brother? Që unë... Pa shkopin që keni me vete? Jo, shkopin dhe marës është një nga gjymëtyrët e mija. Edhe në Big Brother? Kudo. Po të hynit? Po në Big Brother, jo, në Big Brother edhe më shpropozu, nuk është... Big Brother nuk e bëjt dot sepse... thjesht sepse do mere me thashe theme, po opinionist mund vi, thjesht për të për të shprajo për gjëra që u shof gabime, si mas perceptimit tim, edhe bile do thaja gjithon, mos u meni me thashe theme, sepse kur pash në një ras, kur më than, do më thonë, shiko këtë, më qënë një link, pash që atakon një nga vajzat që doli një të maruar atim, duke një moment. Nuk i mbaj mënda e ma të kjo dosa, ishe një vajzë. Përre, të një këta vipat, e atakoni dhe në një moment, pas edhe që i këshin parë që i kështë delë prapanica, ku di unë putatë, që do anë nivele skandaloze fare, po që i detyru me në ato dhe shohë të ndodhin. Dhe kjo më përmu që më stjema aty brënda, jashtë që të gjykojë, e kam shumë qefë, e kam mision një jetë, edhe si piktor, ju di seriosisht, po të qëfut e shofë, s'ka mas i gjë dekorative, është gjdo gjë prokupim social. Dhe më thonë, unë nuk bëjt do të një pikture cilë e dëzbukuroj një restorant ose një lokal talavaje, ku dihun, ose bilardo plesh. Së bëjt do të shumë. Asë du me shqit fare, kuptonë. Këtë do të tolovis neuronet. Tja tolovis neuronet ati që eshe. Këtu është qështja. Normal. Këtu janë programe që ngordhin neuronet dhe duhet të prenojmë. Por, në fakti është, dhe jam dhe akord me Olonën, aty kështë disa dinamika personajësh, ylli që është jeta reale. Do me thënë, më falë, Ergësi, ti ke vajzin e cila vjen dhe me hiret e saj, me qëfar dëlloj përmjërsimit atributeve të saj, synon që të qaj për para. Ti ke vajzin nënën që është divorcuar me 3 fëmi, edhe që shpartalohet, jo vetëm për të siguruar unitetin e familjes, si që i kam betur, por edhe për të siguruar familjes në ko për të qënë dhe artiste në ti në ko. Ti ke një djalë i cili ka emigruar prej shumë vitesh me një sukses të jashtëzakonshëm jashtë, dhe çuditërisht i vërej që personazhet që vijnë nga jashtë, që kanë formuar adoleshencën, rinin e tyre jashtë, çuditërisht janë më rezistentët edhe më të preferuarit nga publiku aty brenda, dhe kanë një sjellje sociale shumë të pranueshme. Ti dallon një të ri i cili është në kërkim të vetvetes, ai kërkon 15 të famës, por do ta kuptoj si do të mbaj minutën e 6. Të 7 dhe 8, pra këto janë fenomene që bëjnë shumë mirë të hapen, edhe diskuton, edhe brënda familjeve, edhe brënda me njëri tjetrin. Ajo që bënd të keqe, janë dy gjëra, e para paneli i kontrolit, pra shfrytëzimi i imazheve, dherë në pikës, ata degradojnë atë kështë pati skena të rrëzimit për dhe me shenja angthit dhe depresioni, por edhe ata janë të rritur të vaksinuar, edhe ata që lejojnë vetën që eksperimenti social derit i shkatrojnë dhe kështë të këj personajji të shesti në thonjë za vetën e ti, në mënyrë që të ngrihet më sipër, pastaj është në dorën e gjithë se cilit se si ditë shitet. Deri ku fit, deri ku. Po këtë e dim në funksion të karierës të profesionit, apo do shitet keq, dhe do lërë të përdojnë. Kur vinë dhjem nga jashtë, edhe shumë fakti vërtet, kanë artikulim, kanë këndvështim ndryshe, janë më kulturor, janë më shpirtëror, mi po mere si budalej. Ose si naiv, ose nuk i kuptojnë fare. Ose i kanë ngecurorat, ki përdorim një shprejë. Kanë një atitud tjetër social, nuk merren vesh me, se këtu në mbjeton, do më thonë, si luft. Ti këtu dhëtë bësh të gjithë të qëtë darë. Që nuk është problemi televizionit, televizionit është halka e fundit. Po thamë pra e thamë. është një problemi nga halkat. Po pa tjetë që është cirki matë këj. A, Olona është cirki matë. Problemi është kush është në panel të kontrolit. Po jam është një lukur e cëriku të dhe... Pa tjetër për të thamë. Do kejtë faqen, do kejtë më shumë klikime se të gjithë në bashkë. Kjo është televizionit. Fute u kënë cëriku ku du shtirë dhe një debat me Edi Ramën. Që të dy bohen ujku cërikut, një, dy. Do ishte shumë interesant. Unë atët e parë provojnë. Ujni, pëse se bënd t'ju? Po pra, të da një ide shumë. Edi Ramën me ujku në cërikut, debat. Debat, po me. Edi Ramën vjen me. Po dhe ujku cërikut. Qërësja është të politikantë të tjerë, mund t'i mundu dhe ujku cërikut, po Edi Ramën e bënd t'i mos e vritë mundje në kush dhe rajkë. Ti mos e vritë mundje në kush rekë, se ti nuk e ke reality me panel kontroli. Nga dy është Edi Ramën që nuk do panel.
Po të siguroj që e pranon. Ja ku ta siguroj unë tani. Hajde bast. Au absfida. Po jo, vëmi bast. Po të siguroj që e pranon. Ja, ky është një emision i mirë apo i keq? O sociologu Mërtiri. Mediaramun. Ky do ishte një emision i mirë apo i keq? Ky është emision shumë i keq, por nga pikpamja e ndikimit social mendoj që është shumë i mirë. Do ishte spektakël që do i ndihmonte shumë këtij vendi për të kuptuar më thellë. Tani personazhet e pushtetit dhe personazhet e Big Brotherit në fakt Ergys unë pjesën e fundit, pash disa finale, në? Finale që vëtë ajo. Pash disa pjesë fragmente, dhe më thëmë, kaq. Që më fakt, nëse kur kemi tur të të vjetë, nuk detyra ime, jo, detyra ime si gazetar, ne ishim të tëra. Të shikoj deri gjërat më të rëndomta që kanë media shqiptare. Bile, Big Brother lule para atyre që unë shikoj sepse më duhet interesi im si gazetar. Interesit e mija profesionale janë të tilla që më duhet të shikoj gjitha këto. Dhe tani këtë duhet të nënvizoj që Big Brother pjesa jonë është. Ne ishim atje të gjithë. Absolutisht pasqyra jo, socialista. Ata janë personazhe që ne ftojmë në për emisionet tona, ai publiku që ndjek ata është një tip publik që na ndjek edhe ne. Po edhe është i bërë mirë si show, është i bërë mirë tani. Po absolutisht. Duhet me pranuar që pra thash pra është bërë mirë. Emisioni natyrës keqja i bërë mirë. E di kush është një gjë që edhe më dëm kur e mendoj sepse Shqipëria nuk është Tirana dhe për te Tiranës ata njerëzit që jetojnë në rrethe e presin si eventin më të rëndësishëm të ditës së tyre dhe të javës së tyre. Se sa mund të shkojnë kinema, nuk ka mundësi të shkojnë në një teatr, nuk kanë mundësi të dalin të pinë edhe një kafe sepse mentaliteti shpesh nuk e njeh. Po ti ke kinema në shtëpi, në çdo shtëpi sot ke internet, nuk. Po tjetër gjë, është tjetër gjë të rrish në shtëpi të shohësh dhe tjetër gjë. Po flet Aulona për periferinë, është shikoj Ergys, udhton, ti e merr makinën, udhton dhe ti e sheh se çfarë është. Domethënë ti duhet të kuptosh një gjë. Ka qenë një program tjetër në Top Channel që ka të bëjë me historitë e dashurisë dhe ata personazhe që ishin fare të njohur. Ata u bën të njohur aty për hir të këtyre dinamikave shpeshherë dhe të krijuara dhe të simuluara e kështu me radhë. Njerëzit shkonin në rrethe dhe i prisnin si idhuj. Duhet të kuptojmë, jemi kaq të varfër, o jo të varfër, sepse ta thotë Sonila është modeli i funksionimit. Jo vetëm i funksionimit. Tani, të flasim, hakçek, i njëti diskutim bëhet për Kim Kardashian në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kur them Kim Kardashian, çfarë përfaqëson ajo? Atë celebritin që ka vetëm shet asetet, po, pa tjetër, hiret e saj, dhe që në fund të ditës, bën miliarda. Jo, po nuk e thash në atë, me gjithë se ka bërë dhe një video, ka bërë dhe një video, po kjo është nërojt, po gjemi e se ta, kjo është nërojt në model. Tani, më thënë, qënë do, shumë njerës, unë kam pas vetë, më thënë, në një universitet që kam dëmësi, më kërko leje një student, më jep leje e thotë se duhet marë pjesë në Big Brother, kështë shkuar, kështë aplikuar. Po, thash nuk t'i japi, thash në botë, thash mund t'i jap për çdo gjë tjetër, po jo për këtë, thash. Sepse do marrësh në qafë veten, thash. Do shkosh atje, do bësh i famshëm për 3-4 muaj dhe do vdesësh më mbrapa, sepse ti, nëse ti do jetosh, do mundosh ose do mendosh se do jetosh me famën, kur ti s'ke asnjë profesion, kur ti s'di bësh asnjë gjë, ti do krijosh një pritshmëri për veten që nuk të takon ta kesh ose nuk e ke etj etj. Dhe në fund, është kjo? Kur ti të, sepse, më fal, e di kush është se e kam sa Big Brother ka pas një 7-8 buda, në të kujtur. Po, se dhja, po, 8 A mbajnë mëndë këta